Pas shkarjes së dherave, autoritetet kanë bllokuar njërin krah të rrugës që lidh qytetin e Vlorës me fshatrat e njësisë administrative Sevaster. Kalimi për mjetet e vogla bëhet vetëm në njërin sens, ndërsa nuk lejohet qarkullimi për kamionë dhe mjetet e tjera të tonazhit të rënd. Kjo pasi bazamenti i rrugës rrezikon shembjen i gjithë. Sipas banorëve të zonës, shkak për dëmtimin u bën shirat intensiv. Çka u na ujt, na dhe u qedh, na dhe u qodh shumë. Kur u hap rruga, shka u pati pesh, dhe shka u. Po edhe gjabor, nuk shket me se gjabor e ka grin vetë. Po shumë e rrezikshme për tjetër, sepse po të shikoni një kashkare gjysma rrugës edhe rrezikohet edhe gjysma tjetër. Edhe janë 8 fshatra që kalojnë vetëm në këtë rrugë. Po që e rëndësishme që duhet merë masa direkt, domethënë, se janë shumë makina që kalojnë. Problemi ka qenë se kjo ka rënë natën. Edhe makinat që kanë qenë erë dhe mëgjes kanë rrezikuar vërtet shumë. Është 60 metra e shkarë, do 140 metra kanal në beton. Dhe është më e rrezikshme sot se nuk kalon dot as i mjet i rënd. Se nëse kalon një mjet i rënd, ajo rrezikon që të bjerë mbuz. Drejtuesit e kompanisë së mirëmbajtjes thonë se rrezikshmëria mbetet e lartë për shkak të ujrave, ndërsa duhet të bëhet një ndërhyrje totale. Kjo rrugë lidh 8 fshatra të njësisë administrative Sevaster në bashkinë Selenicë.